tash mundemi me vazhdu me korektor. Sot i kom përzidh këta dy korektore dhe këta përshihen në listën e korektorve që kanë një qmim shumë ekonomik edhe i kom testu vetë, e kom vërtetu që janë produkte shumë të mira. I pari është kë nga Catrice, mundeni me gjithë në thuaj se çdo supermarket edhe kozmetik në për Prishtinë. Nuancat të cilin do e përdori unë sot është 039 edhe quhet Warm Olive. Është një nuancë pak ma e errët edhe arsyeja specifike sepse e ka marrë një nuancë ka së errët është se ta përdorim vetëm në këto zonat ku kemi ndonjë puqër edhe dëshirojmë me mbulu ose mje pak ma shumë mbulueshmëri për shkak që fondatina nuk ka edhe shumë mbulueshmëri. Mirë po një tjetër këshill nga ana ime është që edhe nëse keni një lëkur më problematike, mos shkoni direkt me fondatina që kanë shumë mbulueshmëri, sepse shpesher duke mundu ti mbulojmë ato pak zona ku mundemi me pas probleme në fytyrë, e bëjmë me shkas gjithë fytyrën të duket edhe më keq. Gjithmonë përdorni një fondatin që i përshtatet lëkurës suaj dhe tipit të lëkurës suaj, pa pas nevojë me pas shumë mbulueshmëri, pastaj e përdorni një korektor vetëm në ato zona ku po dëshironi me pas më shumë mbulueshmëri. Se e kom marrë një nuancë goxha më të mbyllt apo një nuancë që ngjason shumë me fondatinën, se shpeshherë gabimi që bëjmë është përdorim një nuancë shumë më të hapun si kjo ose korektorin e njëjtë që e përdorim poshtë syve dhe në vend se ta mbulojmë apo ta theksojmë më pak atë zonë që e kemi problematike, ne pa dashje e theksojmë edhe më shumë, sepse duke përdor një produkt që ka nuancën kaq të hapur, i japim fokus asaj zone dhe pa tjetër që ka me u dok ma e hapu nuanca në atë pjesë në krasim me tjetër, pjesën tjetër të fytyrës për shkak që kemi përdor një nuancë që nuk është e njëjtë si fondatina. Kështu që nëse dëshironi me përdor korektor kudo në fytyrë, gjithmonë duhet ta keni parasysh që duhet të jetë një nuancë e njëjtë me fondatinën. Përveç faktit kur dëshironi me bo korektor poshtë syve, atëherë kuptohet mundeni me shku një deri në dy nuanca më të hapun se sa fondatina. Tash po vazhdoj me korektorin poshtë syve. Për këtë pjesë kam vendosur me përdor Wet n' Wild. Kjo nuancë është medium neutral. Një nuancë pak më neutrale dhe vendosim pikërisht këtu poshtë syve. Shumë pak nga i njëti produkt, kam gjithmonë dëshirë ta përdori pak këtu në mes të ballit edhe në këto dy zonat këtu. Po e lëm këtë produkt të qëndroj pak në lëkurë dhe po vazhdojmë me konturat. Kur japim pak kohë korektorit të qëndroj në fytyrë, krijon pak më shumë mbulueshmëri. Edhe sidomos nëse është një korektor si ky që është pak më i lëngshëm, jep hapësirë që ta krijoj pak atë mbulueshmërinë si produkt. Produkti tjetër që do e përdorim për kontura është ky nga Be Perfect, quhet Shape Stick dhe është nuanca frappe. Edhe ky përfshihet në listën e produkteve më ekonomike. Mundeni me përdor çfarëdo lloj bronzeri tjetër që ju përshtatet edhe një prej brendit Catrice është po aq i mirë. Thjesht kur vjen puna te konturat i preferoj këta që janë në këtë formë për shkak që është më lehtë me apliku edhe më pëlqen me apliku kështu direkt në fytyrë edhe pastaj veç e shkri produktin me një brush. Këto janë zonat në të cilat e vendosim konturën. Dhe fillimisht do e përhapim këtë konturën që e kemi bo, e pastaj do vazhdojmë me këtë pjesën e highlighter. Sepse në rast se kemi bën ndonjë
gabim, po themi, ose na është shkri kontura shumë sipër, mundemi me e përmisu me këtë korektorin që e kemi vendos. Thjesht me një brush e cila është pak më e shesh si kjo që e kam unë sot. Kjo është nga For You Beauty, edhe quhet Cream Strobing Pencil 022. Preferohen me qenë brushat që janë pak ma kompakte që i ka fijet ma të mbledhura me njëna tjetrën, se është ma lehtë mi përhap këto produkte që janë të lëngshme. Dhe me njëherë po mundeni me pa dalimin mes anës që nuk i kam përfunduen dhe konturat, edhe mes kësaj anës që i shkrim konturat, ai produkt që ju a rekomandova është me të vërtet shumë i mirë dhe është shumë e lehtë mu përhap. Do shta po mundeni me dalu që me shumë pak forcë në brush, veç se po shkrihet produkti.